gencit malin perpeç mı hodi sevdaya tek nye lule prili moy tek nye zabil bili O diyor. O diyor. Bu hala ne oluyor bir? Baba. O bir. Ska me jetu më për gjithmonë. Ka marrë një ditë që du është timim zamenso. Ajo ditë vjen shpejt, zdijet. Se bolë lutin apo robort palatit. I te hu vakt kote kote. O bir, ka vendos baba me ta gjithë një mësus të mirë, me të mësu, me dhënë nësjat, me të bo burë, ashtu që i ka hije. Ani o bab. E qështë. O mbret, ka ardhë mësusi Qemal, e po lyp leje me hy. Mirë, e tinë. Mirë se na erdhe, o mësus. Mirë se ju gjeta, mbret. A e di për shkak të kena thirr? Valla, mbret, jo, po inshallah është e hajrit. Po hajr, hajr edhe ati. Hajr i madh. Urdhë, mbret, qka të lipësh, unë do të munona me ta bon qarën. Po kështu. Ti di shumë mirë se unë kam është një djalë. Edhe atë kam asret. Edhe du shumë. Bile ma shumë se sytë e ballit. Edhe rruj shumë. E dimret. E tash, i ka rrejnë edhe këti me mësu në esen. Se vesh po silën nga po robort palatit, po lune, po hu vakt. Me nisë me mësu në esen me letëzu, me shkrujt, bo burë, sa glama, shu që shika hije. E kështu që kam domenën me ta dhanë ti me mësu këtë djallë. Lafin, smuj me ta këti mret. Ti vesh thuje, unë e bajnë. Shumir, shumir. Atëre, ki djallë është i joti, dëshme mësu mirë. Po, desha para se me të adhonë, me të vetë diçka. Folë mbret. Me bova ki, që të mësu djallin, e vetë diçka dhe ki, zdin me dhonë gjëva. Që i kështë e thonë? Unë djallin tanë, mbret nuk e ngushtoj. Edhe në rrasë se nuk e din, unë dhe t'ja kthej ka ona që haj e din. Bëllë mirë, bëllë mirë. E nëse ti ka thonë dishka djalit, e ki thot që gabim e kije, që i kështë e thonë? Po hajbe mbret edhe na njerëz jemi, po edhe ne mund gabojmë dhe njerë. Aha, mirë. E qka nëse më nërvozon djalit, e kitë bërtet, që kemi bu? Po, hajtë me mbret se mos tanin, po nuk bëhat nami be edhe pëse më bërtet. Si pës bëhat nami, bëhat maza ma keq. Ki, mësusit të bërtite, po nëse du të më bu mret ki, nëse pit tash i bërtet mësusit, që kam i bu miletit, kam i marrë qaf këtë miletit. Po, hajtë me mbret se unë dhe të edukoj sa ma mirë. Ja. Ti vetëm shkon shpi, edhe po në jarën. Ti, thminën tem të edukojsh. Ja, së njerë. Po, o mbret, unë e... Zdo më shumë, lafe. Muni me shku. Si urdhëro, mbret. Abe, djallë. O mbret, ka orë mësusi Ismail. A mundët me hi? Letë hynë.
Mirë se na erdha, o mësuesi. Mirë se u gjeta, bret. A di pse t'kena thirr? Wallahi be, nuk e di po, hajr inshallah. Po, po, për hajrit madh bilata. Çka t'kish punë, unë do t'munona me ta kry, hiç pa problem. Kështu mësuesi. Ti di shumë mirë se unë e kam vetëm një djalë. Edhe atë kam asret. Edhe e du shumë. Bile ma shumë se sytë e ballit. Po, po, e di. E ki po rritë shpejt. E shumë pehu vaktin të lujt në për o bord palatit. E po duhe dhe kemi mësu në esen me letëzue me shkrujt. Kështu që kam da menën, ti me ta dhe në mësu. Po, bes, jo. Lafin dy sta baj, bile. Shumë mirë. Shumë mirë. Po, para se me ta dhanë, deshe me të vetë diçka. Po, folur, no. Me bova ki që e vetë djalin e sen. E ki zdi me dhanë gjevap. Qa kimi thanë? Vallaj, me mbret, une me fëmijët e mi jam shumë i praptë. Mira ma, djalin tanë kam e këshirë si duhet se ti edhe bestoj që kje me pagu pak ma te, përse bëbëllart e tjerë. Për pages, gale më se ki. Ah, mirë. Atër e kështu. Qka nëse i kalzon ti në esen, djali tem, e ki thot, mësus, gabim e ki. Diri tash, s'ka bova ki, diku është me më këthi fjallën. Për gjallin tanë s'ka problem. Mirë, mirë, bolë mirë. Po, qka nëse ban vaki, ma nërvazon djallin. E kitë bërtet. Qa kimi e thamë? A ban bret, para se me të përgjish, me të vetë diqka. Po, po, urna. Ku kena me mësu djallin tanë? Te shpja eme, apo te palati jotë? Se une, fëmijët e tjerë mësoj të shpja ime, mirë po, shpja ime është pak e vjetër e rrjedh çatia. Te padatem, te padatem kemi mësu djalin. E, mësë është puna që ështu në shpjit vetë, edhe nëse mbërtet, s'kam ja këthi fjallën. Po, kur bja njësë punës, a mu i prej sot bja njësë? Jo, jo, jo sot. E... Nesër? Jo, jo, as nesër. Po kurë mbret se fëmija rritën shpejt e nuk banë mi vënu? Jo, zbanë, shumë mirë e ki, po zbanë as më ngutë, se ti shë ngutë. Ta kësha thonë djallin ti më mësue, më ishë bohe, ma zë ma keqë. Se bre mbret, pa e disa fëmija s'ka ndi që krim lezim me unë i ka mësu. Ti djalin mund shme mësu vetëm me dash pasonin, e ki nëse lakmon pasonin. Po kitë milenti mërë ka me morë në qafë. Po hajtë mbret se aj s'munët për pasione. Aj ka pasonin e unë e s'kam. O, syri është i undë. E i pason nuk është e që ka shumë pasonin. Po aj që është i knaqë me qatë që e ka. Alla hile, mësë mërë ma shumë ko, se sot jam lodhë shumë. Rruga më bartë të shofte, Zodit e pasonof të atë zemë. Mirë beqë, bret. O mbret, a thirin ai mësus tjetër, qka thu? Jo, njerë për njerë dhe lëmë kështëm. Ta shohi ma në tanë se të bëhatë. A të thirja blonjë? Kush është ai? Ai është mësës. Shumë e lavdrojnë. Kanë zirë shumë të knushëm. Bile, bile edhe trima. Se di. A të thirin nesër? Qka thonë? Po, po, thuj në dhere nesër. U bombrit.
O mbret, e kumprua Abdullajnë. Faleminderit. Mirë se na erdha, o mësues. Mirë se u gjeta, o mbret. A e din për çfarë kena thirr? Jo. Më tha se të thirr mbreti edhe erdha këtu. O mësues, ti e di shumë mirë që unë kam vetëm një fëmijë. Djalë, e ata sretit. E du shumë, bile ma shumë se sytë e balit. Por rritët shpejt, e du të me mësu. Me mësun me letëzu, me shkrujt, me mësun e nasijat. E tu letë këtu, duhet mërët, e tja bëjë sajgin. Për ti më kanë thonë fjallët mira. E kam dalmenën ty me të dhona djalë, me më mësu. U krim, bret, është i mirë sardhur. Mirë, për para se me ta dhanë, kësha pas që me të vetë diçka. Po urnëm, bret. Tash është e i vogël, edhe ka mundësi të e vetë diçka, edhe e zdi me dhanë gjeva. Që i kësha thanë? O, bret, nëse gjallë jotë sot zdi me më dhanë gjeva, e mëson sot ma thotë nesër. E nëse se mëson? Po nëse se me mëson, në qovë të vete. Ha, apo a? Po mërët, unë mëj me mësua ma, me zërë se nga shtin krije. Mirë, mirë. E qka nëse ti thu djallit diçka? Edhe i thot, o mësus, ka bim e ki. Qa kimi thonë? Po mërët, po edhe unë jam njërë, edhe mëj me gabu. Po nëse gaboj, mu i me përmësu dikon, po nëse më nxit, i prishi punë me ta, edhe mos e mësoj. E pëse ashtu? Po e atëherë, del ma i di shimëson, që shmi dhëmë me ndikujt, kur go ma shimëson. Aha, mirë, mirë. E pa atëherë, prej nesër mund shme ortu në palat, e këtu i kina të natë mirat, me mësu djallë. Jo, nuk më ishtë. Po qysh? Duhet marrë të shpia ime. Se kam edhe fëmi qërë që mësoj. Këtu të shpia vetë alitët. Adje rrimaurët. Po mirë, mirë mësos, mirë. Pelam që është. Shumë mirë. Vazhdo Ali? Po, qërë. Vazhdo Kemal? Rësë shë. Vazhdo Ibrahim? Të thë u. V, Z, G. Hare këtë bashkë. Y, Z, G. Shumë mirë. Për sot e këna betisë. Nese këna me mësu të shka të rej. Munim e shuka shpia. Dito në mirë, dito në mirë. Mirë mbeqët. O, hajde birë, hajde. Opa! Oj, pa i randu pas ke bo. Halo, djallë, si ka ljove? Mirë, shumë mirë. Po mirë, mirë, saj, mëson mirë. E baba, s'po ka vakë më marë shumë e ti. Ta ngojsh mësusin si babën tanë. E për nesër, që kini me mësu? Se di, babë. Nesër në kalëzo. A nesër? Po mirë, mirë. Hajtë, shkollu ishte, hajtë. Hajtë. Sot, dhe mësim një fjallë të urtë. Po ta manin men. Aja fjallë është, njeri pa jaran, si shpia pa tavan. Hajtë, jalli, ta shofë në hajdi. Njeri pa jaran, si shpia pa tavan. Mirë. A e të ujtë i Kemal? Njeri pa jaran, si shpia pa tavan. Mirë. A e të ujtë i Ibrahim? Njeri pa jaran, si shpia pa tavan. Shumë mirë. Për sot, bom sot. Nesër, ditë e rej, në fakë e rej. Po para se me shku, a e të i Kemal e mu? Aja,
Sënë edhe ju dy shkoni. Nesër vini prap. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Mirëmbëjtje. Hajde, djalë, hajde. O, djalë. Sot si të dukë? Valla, babë, gjë ma mirë, ka. Ma mirë, djalë. E, po, babës, qështu është kjo të një? Në ditë mirë, në ditë keqë. Ski që ka banë. Po, barëm, ustimin nuk banë me nalë. Do të me qëndër një skej. Hajde, babës, shkashtë, hajde. Në në këshirë në mirë, që këtë sahatë. Kushtë të dipiuve, të sanë që kësë të hati? 5 lira. Nuk e këmë qitë në pazar, për e më të vetë sanë të hati, vakti, 2, 3, sa? 4. Ja. 4 pa vëdha kika. Po mos e ki dërë të që malë. Se në soni nuk lindi kënushëm, po tu rrit e të mësu, edhe mbani me në sen. Se në soni, bëndi kënushëm, tu vetë. Këni me pas në herë mare, a për ndështë s'këni me pas guzim. A me ju apet vetëni. Se i laqë, për ata që ju nuk e dini, ash me vetë. Bolla është për sotë, shkëni ka shpija. Tre, dy, një. Ndaleni, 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 ndaleni. Nuk është punë e të lëftoni vëcë me këta, po dëni me përdorë edhe këta. O bëmës. Vazhdeni, vazhdeni. Kunar të që u të të në e në mëngu. Kunar të shumë bëmës e të me mishë. Gjëmar, që e thëmë mua? Aja. A. O. Ngoni mirë. Ti Ali e ki një molë. Ti Qemal e ki dy molë. Ti Ibrahim e ki tre molë. Ali, ti bashkë me Ibrahimi, sa molë e keni? 4. Mirë. Qemal, bashkë me Ibrahimin, sa molë e keni? 5. Mirë. Ibrahim, unë e ti, sa molle i kina bashkë? 3 dims. Nuk e di. Pak në mësu se i laci për atë që nuk e di, ashtë që dush me vetë. E ti mësus, sa molle i kina? Unë? Sa mas një? Po atër, ti me Ibrahimin, 3 molla i keni. E, qashtu që malë, pas ke marë mësim. Para që nuk e din, duni me vetë.
Așa, shkojnë në shtëpi. O evlat. Hajde me evlat. Ollu këtu, sa i vogël. Si të rritësh, duhesh më ullë të kjo karike. Po kalëzaj babës, me mësusin si po të duket. Najtit mirë, najtit keq. Po baba sa që shtu du të me kanë. Pak ashtu, pak ashtu. Zban ketë mirë, e zban ketë keq. A, ku të vera rejni këtu më ullë, atërë dush me këshirë vesh mirë me bo. Pa e ti shka babës. Që e ullë pak të kjo karike, se kjo ditë vjen shumë shpejt. Hajde, mirë. Hajde. E, valla, një me shpejtër të kjo ditë. Baba e boni punën e vetë. Tash, mu më ka mejtë me vazhdu. Mbret, për sot kena shumë punë me bo. Ja, sot, këtë punë të kena milan anash. Kena më marë veç me një punë. Një punë që ta njëtën ka me djekë, edhe urë që sot të ratonë. Kime shku me ma kryu një punë me gjetë mësusin e katunit, Abdullahin, në kovë gjallë. E të ma bish në mbretni. Si urdhëno mbret. O mbret. E gjetëm. Gjallësht. Që të ditë e kom prit. A ta vi? Shumë shpejt, shko bere. Iliri. Mirë dita, mbret. Mirë dita, mësusi katunit. Ape dikush jam? Paj, mësusin zësit e vetë si haram. Ja, asë në danë, si të përrejke mësusin. Bilion shumë mirë të majmen. E majmen që e marë shumë me mund. Shumë ma shumë se me ato dy haranat e me. Po, ma shumë jam marë me ti se me ato dy tjerë. Qashtë është, nuk muj me thonë që s'ku mësu kur gjo për te. Ku mësu, bile shumë ku mësu. Ka do gjona që hala i marë me veti, i përdori njëtë, shumë një mëj njëtë. Po nuk muj me haru që edhe në pa te sakatu dajak, pa të bo asë një gjonë. A hiq nuk e ke menu? A hiq nuk e tutë që një ditë ka më ardhë, unë e ka më bo mbret e ka më ullë qëto. E ki me pagujt ma shtrejnë se sa ma ke dhanë mu. A e ku menu, e ku menu. A jam tut, jam tut. Pa, kur një zera në kanal, tutën edhe në asijatin, valla në asijatin pësheke ma shumë. Qfar në asijatin mund është me më dhanë, tu më dhanë dajak o mësus. E këmë ditë si ka marrë kjo ditë, e ki mu më mretë. Munë ishme marrë në qafë 1.000 letë. Unë e përqëta të këmë rejë pa bo kur gja. Që mos t'ja bëjsh ti njëjtë 1.000 letit tanë. E vetë ki rapi dardhës edhe disë si është.